Shqipëriu thotë se ekonomia shqiptare që nga e vetëmja në botë, që nuk që nga prekur nga tsunami i krizës financiare globale. Por në fakt, tsunami i krizës ekonomike ka prekur gjepin e çdo familje të zakonshme, e çdo shqiptari që sot është i papunë, apo që dhe kur e ka një punë, mezi e mbrin fundin e muajit, për shkak të çmimeve që rriten në mënyrë të maramëndse çdo muaj, për shkak të faturave që futen nën derë e që janë çdo muaj më të shtrenjta, për shkak të ilaçeve që shtrenjtohen deri në pikën që tashmë njësoj si ushqimet njerëzit i marrin me lista në për farmaci. Asnjë kryeministër në botën normale nuk mund të imagjinohet se mund t'i flasë popullit vetë për punët komunale. Çdo kryeministër në botën normale ndjen dhe ka detyrimin që t'i tregoj popullit vetë çfarë ka bërë për të rritur mirëqenien e popullit, çfarë ka bërë për të rritur fuqinë e paras në xhepat e popullit, çfarë ka bërë për të hapur vende të reja pune, çfarë ka bërë për të përmirësuar shërbimet për popullin. Osaliu nuk flet për këto, sepse 1 milion të papunë në Shqipërinë e vogël janë një akuzë e cila do të bënte çdo qeveri dhe kryeministër të iknin me vrap, jo të dilin para popullit e të shisnin mend duke folur dokra si dokra të Saliut që do përmirësoj cilësinë e diellit, do e bëj koplikun si Dubai, do zhvilloj alpinizmin aty ku s'ka male, apo do umësoj njerëzve notin aty ku s'ka ujë. Të dashur miq, Saliu, Iliri dhe i gjithë koalicioni turpit mbledhur në oborrin e kustarisët matrapazllëkut, i thonë tërë këto broçkula, sepse ata mendojnë që sa më i varfër, sa më i papunë, sa më i pashprestjet populli, aqë më shumë ka nevoj për gjinjeshtra, dhe sa më të mdhaja gjinjeshtrat, aqë më shumë hutohet njeriu i shkret, kur vjen puna për të dhënë votën. Kjo është kultura e mbrapsht e përçmimit të një populli të tërë, që meriton shumë e shumë e shumë më tepër se sa çka sot në këtë Shqipëri, që Zoti e ka bekuar me gjithçka i duhet këtij populli për të jetuar i lirë, i qetë dhe i mirëqen, po ku duart e mbrapshta të pushteteve të radhës e këto vite të fundit, duart e zhytura në zullume pa fund e kanë bërë të pamundur punësimin, e kanë bërë të pamundur përmirësimin e jetesës, e kanë bërë të pamundur daljen e shqiptarëve nga varfëria, nga mungesa e shpresës. Ne gjithë bashku duhet dalim nga kurthi i papunësisë, i padrejtësisë, i varfërisë. Dëshiroj që këtu për para jush t'i dorëzoj kryetarit bashkis që ju do të zgjidhni në 8 maj një projekt që ne e kemi bërë në bashkinë e Tiranës me nxitjen e deputetit Aulant Balla dhe sindim për bashkinë e Librazhit, për të rindërtuar sheshin e këtij qyteti dhe për transformuar të gjitha godinat që rrethojnë sheshin. Është një kontribut modest në bashkëpunimin mes bashkive tona.
ne bashkëpunojmë me njëri tjetrin, sepse ne kemi një model të suksesshëm zhvillimi, ne kemi një model të sigurt zhvillimi, ne kemi një model me një perspektivë qartë zhvillimi. Modelin që kemi ndërtuar në Tiranë e kudo ku qeverisim. Taliu Iliri dhe të tërë me radhë kanë dalë derë më derë, me thasë me mjëllë me para. Duhet i thoni çdo komshiu, çdo të afërmi, çdo bashkëqytetari e bashkëqytetari që të mos lënë lek pa u marrë këtyre. Të mos lënë thes me miell pa u marrë këtyre. Tu marrin miellin, tu marrin lekët e pastaj tu ajapin votën në lulet balli duke u thënë kurrë më.